Ambasadori amerikan në Tiranë Yuri Kim nëpërmjet një postimi të shpërndarë në rrjetet sociale, njoftoi se Shtetet e Bashkuara do të japin një fond prej 100 milion dollarë Shqipërisë dhe vendeve të tjera për të luftuar virusin e ri COVID-19. Sipas ambasadores Kim, ky fond shërben për të ndihmuar më shumë në krijimin e kapaciteteve dhe forcimin e infrastrukturës. Diplomatia amerikane ka theksuar se në këtë emergjencë Shtetet e Bashkuara do të jenë në krah të miqve për ta përballuar atë së bashku.